Territori Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me thjellime dhe vranësira. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare 1-4 metër për sekond në drejtimin jugor, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 8-17 gradë Celsius, Podujev 7-16 gradë, Skënderaj 6-17 gradë Celsius, Pej 10-17 gradë, Prishtinë 7-16 gradë, Gjakov 11-18 gradë, Malishev 9-18 gradë Celsius, Gjilan 8-18 gradë, Ferizaj 8-17 gradë, Kaçanik 8-16 gradë, Prizren 11-17 gradë Celsius.